E pra do që të dhe nga një spot për aprirës, presidenti sapo zgjedhur zoti Bujar Nishani do t'i ftuar sonte në mbrëmje në orën 22:30 minuta për herë të parë në cilësinë e presidentit sapo zgjedhur, emisionin Opinion nga zetarit Blendi Fevziu në televizionin Kombëtar Klan. Tashmë Shqipëria ka presidentin e saj i gjashti në radhë. Ne pam seancën parlamentare se si u zhvillua, 76 deputet morën pjesë në votim, 73 votuan pro, 2 flet ishin pavlefshme dhe 1 vot kundër. Megjithatë, gjatë ditës së djeshme nuk kanë munguar disa lloj akuzash të mbritura kryesisht nga Partia Socialiste dhe një pjesë gazetarësh dhe analistësh të shtypit të shkruar lidhur me procedurën e ndjekur, përputhshmërinë e asaj që parashikon kushtetuta dhe procedurat parlamentare. Një lloj nyzimi që sipas tyre ka krijuar antikushtetueshmëri. Bëhet fjalë për fakt se një pjesë deputetësh hodhën firmat për të dy kandidatët, si zoti Hoxha i cili u tërhoq më herët gjatë ditës, ashtu edhe për zotin Nishani, për faktin që zoti Nishani sipas tyre nuk kishte dhënë dorëheqje, megjithëse sot u bë publike se pak përpara votimit ai kishte paraqitur te kryeministri i vendit Celi Berisha, apo edhe vetë fakti se zoti Bujar Nishani mori pjesë në votim duke qenë edhe si kandidat. A ka vend këtu për të folur për antikushtetueshmëri? Për të marrë përgjigjen për këtë gjë, un kam të ftuar në studio një ndër juristët më të njohur në vend, dekan e Fakultetit Juridik në Universitetin Evropian të Tiranës, zotin Clirim Gjata. Mirëmbrëma zoti Gjata. Mirëmbrëma. Do të flasim për këtë, do të flasim edhe për disa çështje të tjera që lidhen me emergjencat e Shqipërisë në kuadër edhe të marrë statusit vendit kandidat, por le të ndalemi tek këto nyja juridike që janë komentuar nga një pjesë e shtypit, por edhe nga faktor politik brenda Partisë Socialiste. A ka momente antikushtetueshmëri apo papajtueshmërie midis kushtetutës dhe procedurave parlamentare në zgjedhjen e Bujar Nishanit? Atëherë, juve shumë mirë thatë që nga një pjesë e faktorit politik dhe një pjesë e shtypit, po dhe shtypi ka pasqyruar ato që ka dhënë politika, një pjesë e faktorit politik. Dërsa unë mund t'jap, jo thjesht mendimin tim, por shumë diskutime që kemi pasur sot me juristës, pedagogës edhe në UET, madje edhe me telefonata, apo edhe se u hap kjo fjalë dhe patim shumë diskutime edhe me juristë apo konstitucionalistë në për Tiranë sot, dhe mund them që si rallë ndonjëherë në thelb mbetej i njëjti mendim në gjithë konstitucionalistët që është një argument tepër i dobët dhe asë që javlen të merët në konsiderat nga pikpamja kushtetuese. Sepse zgjedhja e zotit Nishani jo vetëm është kushtetuese, po janë këto legjitime, nuk diskutohet, por këto nga pikpamja kushtetuese, domethënë është konsiderohen kaq të varfra sa juristët e vërtet nuk ulen të merren me to, nuk ja vjen të diskutohen domethënë në ambientet klas juridike. Dërsa për opinionin publiku mund të jap sqarime shumë të thjeshta, sepse sqarimet janë mjaft logjike dhe të kapshme, pa ndonjë vështirësi të madhe, nuk kërkojnë ai interpretim kush i di se çfarë. Duke i marrë me radhë. Atëherë, diskutua që i kanë firmosur të njëjtë deputet për dy kandidat. Bukur. Po citojmë fillim kushtetutën, në 87.1, kandidati për presidenti propozohet kuvendit nga një grup jo më pak se 20 deputetësh. Dakord? Dhe vazhdon fjalia dytë te kjo pikë, një deputet nuk lejohet të propozojë në të njëjtën kohë më shumë se një kandidat. Bukur. Tani, thjesht po shtrojmë një pyetje, sa kandidat kishim dje? Kush quhet kandidat? Ai që votohet. Sa u votua? U votua për një. Dhe asnjëherë nuk ka pasur dy kandidat. U firmos për zotin Hoxha. Nuk të zotizuar zoti Hoxha, pavarësisht se u tërhoq nga gara? Atëherë, u firmos për zotin Hoxha. Çfarë është ta fillojmë? Çfarë është firmosja? 20 firma për një kandidat. Është procedura njësore me këto firma, fillon procedura për zgjedhjen e presidentit. Nuk fillon procedura për zgjedhjen e presidentit ato tavolinat ku mblidhen kryetarët e partive që diskutojnë për këtë emër, për atë. Ajo është procedura politike, me fjalë, këtë do të çojmë për të firmosur me 20 firma. Procedura kushtetuese fillon me firmosjen me 20, minimumi 20 deputetë për një emër. Në momentin që ky firmoset, ky kandidat zyrtarizohet si kandidat. U kalua edhe në Komision të Ligjeve në stadion, po kjo është procedura e brendshme e parlamentit, s'ka të bëjë me procedurën kushtetuese. Se nuk thot kushtetuese që duhet kalojë nëpër komisionin e ligjit, por është pjesë e rregullore e procedurës së parlamentit. Nëse. Çështja është këtu. Zoti Hoxha u tërhoq. Pra, përderisa zoti Hoxha u tërhoq, ran edhe procedurat, ran edhe firmat, se tash afërmend kjo. Kur s'ka kandidat, si mund të ketë firma? Pra, më kuptoni sa logjike është, sa thjesht është një gjë e tillë. Pra, s'ka kandidat. Në një raundi ne mund të kemi pra, tërheqjen e një kandidati dhe zyrtarizimin gjithçka nga e para. Po në të njëjtin raund. Firmosja edhe njëherë është procedurë, është mjet për të quar dikë në zgjedhje, në votim. Okay. Se pa firmosje këtyre nuk shkohet në votim. Pa kjo është procedura njësore. Pra kjo anullon dhe firmat. Pra, absolutisht, u tërhoq kandidati, ra në firmat, ra procedura njësore, ra gjithçka, domethënë fillon gjithçka nga e para. Okay. Siç filloi edhe dje. Kështu që nuk ka vlen, prandaj thash. Momenti i dytë
Pra, nëse edhe njëherë, firmosja është propozime, nuk sjell efekte. Nda që pranoj, nda që nuk e pranoj propozimin. Propozimi është propozim, nuk është vendim që sjell pasoja. Pranoj edhe këtu, ra, nuk e pranova unë propozimin, ra procedura e propozimit. Jemi thjesht në momentin e propozimit. Shka do thotë që hyrja me një kandidaturë të fillon nga e para. Nis nga e para të gjithë procedurën, përfshi dhe gjithë procedura nga e para. Që nuk blidhet, nuk kumulatit e firma. Gjë, po, këtu do kishim qenë antikushtetueshmëri, nëse do ishin votuar të dy. Pa. Pastaj lind debati tjetër. Këtu pastaj hajde hym kushtetut, duhen debate konstitucionalistës. Ndoshta edhe më taft se un. Pse? Sepse si thot ligji, një deputet nuk lejohet të propozojë një jetën kohë më shumë se një kandidat. Por nuk thot kërkun kushtetuta, që po që se firmos më shumë se një kandidat e bën procedurën të pavlefshme. Pra, pasojat nuk bien mbi presidentin e zgjedhur zotëri, bien mbi atë që ka vënë më shumë se një firmë. Nuk e di jam mbi qartë. Mbi procedurën, mbi deputetin që ka shkelur. E ka shkelur deputeti, jo presidenti zgjedhur, se presidenti mund të marrë, presidenti zgjedhur mund të marrë 140 vota. Po. Sot që pun ka mund, pse kanë firmosur më shumë se një kandidat, se droj unë me zorë. Kjo më pas dhe të bëjë subjekt për një interpretim? A kjo është interpretim më vonë, interpretim tjetër. Okay. Po, pra, edhe këtu për sëri ka vend për debat. Jo më që ajo është tërhequr, ka rënë procedura, ka rënë iku kandidatu tërhoq, filloj që s'ka nga e parë. Dhe kjo brënda një randi është më se normale që rëndohë. Absolutisht, brënda dhe një ore, po dhe s'ka rëndësi, nuk është bëj koha, këtë nuk është qështje koha, është qështje thjesht procedure. Po, ishte nëni 89 i kushtetutës, ku citohet se cilat janë detyrat e Presidentit Republikës dhe kur ka pavajtueshmëri kushtetuese me postet e tjera të hierarkisë. Të bëjmë detyrën, të bëj unë pak detyrën e juristit që ta lexoj dispozitën, është edhe shkurtër, në 89 Presidenti i Republikës nuk mund të mbajë asnjë detyrë tjetër publike, nuk mund të jetë antar partie dhe as të kryejë veprimtari tjetër private. Private apo. Shumë bukur. Atëherë me çfarë kemi të bëjmë? A duhet ishte dorëhequr zoti Nishani përpara ja, dovim aty. Të hynë të garës? Presidenti i Republikës, jo kandidati për president. Pra thjesht presidenti, kur bëhet president? Momentin e zgjedhjes, momentin e votimit, jo, momentin e betimit. Pra kemi dy momente, ose më mirë po themi tre. Kemi momentin e propozimit, pra paraqitjes si kandidat, është kandidat. Është propozim, absolutisht nuk sjell asnjë pasojë, s'ka asnjë detyrim se kushtetuta kërkon nuk flet për kandidatët, flet për presidentin. Në këtë pikë flas, pra presidenti spajtohet me detyra të tjera, jo kandidati. Aty pastaj kemi zgjedhjen e presidentit. Dhe zoti Nishani sot është presidenti i zgjedhur, jo president në detyrë. Në detyrë kemi zotin Pamirtopi, sa atëherë do kishim përplasje, do kishim dy president për një periudhë një mujore. Sot president në detyrë pas betimit apo momentin pas momentin e betimit, deri në momentin që zoti Nishani i parlament thot fjalën betohem, një sekond më mbrapa kësaj fjale ai nuk mund të majë si detyrë tjetër. Është president, është president direkt në detyrë, ushtron funksionet e tij. Deri tani është mund të ushtrojë funksionet e presidentit, sot zoti Pamirtopi. Po. Apo jo. Atëherë, në momentin që ai bën betimin, absolutisht nuk pajtohet me asnjë lloj detyre tjetër. Po jo para se të bëj betimin apo më keq akoma para se të votohet, para se të zgjidhet. Prandaj kjo nuk shkon. Kështu që ai mund të jetë ministër, ai do të thotë se është problemi i tij, se është politikan, e kupton? Ja ka përgjigjur kryeministrit Berisha para. Më mirë, ai është politikan, janë ato gjëra dihen këto, por absolutisht është përputhje me kushtetutën të tri ministër i brendshëm, deputet dhe funksionare partiake, nuk e di antari i kryesisë PD-s ku është zoti Nishani. Absolutisht është në përputhje me kushtetutën. Deri sa të thot fjalën betohem, kështu e ka ndarë kushtetuta. Pastaj apo gjithë atërat. Kjo nuk le vend për interpretim, pra. A mund të jenë këto dy çështje kauza të cilat mund të jenë subjekte interpretimi kushtetues? Nesër një parë, një forcë politike mund të drejtohet gjykatës kushtetuese për interpretim. Atë nuk e ndalojmë dot. Kush legjitimohet të drejtohet gjykatës kushtetuese, të drejtohet, unë po flasim. Shiko, e kushtetuta na lejon që se gjithë secili, çdo që nga qytetari më i thjesht deri te parlamenti, kryeministri, presidenti, media gjithkusht ta interpretojë si të dëshirojë ai një çështje. Nëse ka përplasje interpretime, shkohet gjykatën kushtetuese që bën interpretimin përfundimtar, si gjykata kushtetuese nuk interpreton paraprakisht, interpreton vetëm në fund. Pas. Pra zbatojë ti kushtetutën, pastaj nëse s'është dikush dakord, pra nuk mund ndalojmë as kënd që ti drejtohet gjykatës kushtetuese. Kush legjitimohet e brenda procedurave? Por un po them si konstitucionalist, si jurist, absolutisht nuk mundet janë të prera gjërat. Nuk mundet, ore, dikush qohet nesër të deklaron aty, kemi propozuar filanin media, që duhet japish dorëheqje nga gjitha detyrat? Pra, ju e patë edhe vetë, u ishte zoti Zaganjori, u tërhoq, po su zyrtarizua kërkum, edhe për të u tha, mor ka filluar fushatën, mor është... Po, a ka një përputh shmërimi, dispozicionit që si antarë që ka dhe për fushatë partijake, po nuk ishte as kandidat lema president. Nuk ishte as kandidat, tham, kandidat që është kur merë 20 firmat.
Por nuk vjen se Kushtetuta nuk thot kandidati për president, thot presidenti I Republikës. Kur quhesh president kur bën betimin? Pra, edhe fakti që zoti Nishani ka dhënë dorëheqjen, nuk se ka shtuar gjë personal absolutisht. Nuk e ka dhënë dorëheqjen ai pse është në kundërshtim me Kushtetutën, apo jo? Se dhënia e dorëheqjes duhet pranohet edhe nga presidenti I Republikës. Si politikan është normal ajo punë. Një politikan ka atë anën e vet morale politike, cili jep dorëheqjen, mund ta jepte përpara, mund ta vesh. Tu, jo se ka reperkusion juridik. Absolutisht asnjë lloj. Është edhe një moment tjetër interpretimi që edhe kjo gjë është përmendur, nëse zoti Nishani duhet merrte pjesë në votimin ku kishte vetëm një kandidaturë që ishte emri I tij. Pra, a mund votonte vetë? Vetë. Voton për veten apo jo për veten, kjo çështje tjetër. Kam votuar edhe unë një herë, domethënë një votim të tillë. Ore, këto janë procedura. E para një është parimi që kushdo ka të drejtë të zgjedh dhe të zgjidhet. Okej. Okay. Një, e dyta, është deputet dhe nuk mund t'i heqish të drejtën e votës në parlament. Po mirë ato qindra kandidat për deputet, për kryetar bashkishe komunash apo këshilla bashkishe komunash që votohen në popull, që shkojnë edhe se janë gjitha qindra, gjitha partitë, po ti marrë që hyn zgjedhje, me gjithë kandidatët e tyre shkojnë disa qindra. Atë ata s'duhet votojnë në për zonat e tyre për veten e vet? Pra, s'mund të heqësh tjetër drejtën e votës, se ka dy fishe, jo vetëm kushtetuese, por edhe si deputet aty, e ka të detyrueshme, ka të drejtë të votës. Ishte një kandidat, s'është fajti që ishte një kandidat. Pra nuk diskutohet, nuk lidhet kjo me qenjen është 1 2 5 kandidat. Në fundit më shumë se 7 kandidat në raund nuk nxjerr dot. Kështu e kanë kufizuar me 20. Pjesëtim për 20. Aty dalim. Pra, edhe të 7 mund të jenë deputet. Pra, nuk diskutojmë të, është çështje e detyrës. Në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve kemi që një 7, një 9 veta. Atëherë si do bëhet, ku ti gjeni njerëzit për të votuar? Janë 140. Po kudo që ti jetë, kushdo mund të shkojë aty po qëse e ka këtë drejtë. Pra, në këto momente juridike të përmendura, edhe në mbledhjet e Komisionit Ligjeve, nga juristë të opozitës, ju si jurist vetë nuk shihni asnjë moment antikushtetues, jo vetëm unë, jashtë procedural, jo vetëm të kushtetutës, po edhe të rregullores kuvendit. Absolutisht. Asnjë vakum midis të dy procedurave, për shembull, procedurat kushtetuese shpesh me procedurat parlamentare krijojnë ose vakume ose ka nevojë për një interpretim për të ndërlidhur. Krijojnë ligjet për plasje, por prevalon kushtetuta sepse ka në sidomos në çështjen e zgjedhjes presidentit, është procedurë thellësisht kushtetuese, nuk hyn çështja e rregullores aty. A rregullores është për shembull kalimi në për komision të ligjeve. Po edhe po skaloni për komision të ligjeve, po që se firmosi 20 veta, e skalon ku do votohet se s'bën. Pra, edhe raundi i dieshëm që ishte raundi 4, pas tërheqjes së zotit Hoxha, me futjen e një kandidati zyrtar, nuk se shkakton gjë përmbajtjes së tij. Gjithçka fillon nga e para. Shiko, këto argumente prandaj do thash, keni dëgjuar ndonjë jurist ti hap këto në media? Po themi të kundërtën sa që thashë ose të shkoj në unison me ato që deklaroi politika. Jo, asnjë. Politikan. Sepse çdo jurist me pak personalitet profesional flasë, nuk bën të tilla gafa. Ne kemi qenë këtu, më duket, në janar, kemi diskutuar për korumin. E vërtet. Edhe u tërhoqëm. Pyetja që ishte nëse shum, Partia Socialiste mund të krijonte presidentin e Kosovës. Shumë pak juristë ishin që e përkrahën çështjen e korumit, alias precedenti i Kosovës, dakor, dhe u tërhoqën. Aq më tepër që konstitucionalistët më të mirë apo më me përvojë të këtij vendi direkt dolën kundër çështjes korrupi që është kjo thënë. Ne u shkruajtën edhe më në për artikuj konstitucionalistë që kanë bërë këtë kushtetutë. Zoti Gjata, prandaj po them që në këtë rast nuk ka dalë asnjë jurist dhe nuk e besoj se do të dalë në jurist me sadopak personalitet profesional, ti më shoj këtyre sepse është. Do jenë të turpshëm, më fal për shprehjen, po do jenë të turpshëm. Janë të turpshëm. Zoti Gjata, për herë të parë ndryshimet kushtetuese të 2008-s për çështjen e presidentit u testuan në këtë zgjedhje. Pati një qëllim të mirë apo të prapamenduar ligjvënësi aso kohe, e përmbushim me këto ndryshime kushtetuese. Ka nisur edhe një debat që politika ngrihet gjithnjë edhe mbi ligjin themeltar, konflikti politik shpeshherë e intimidon edhe ligjin që është themeltar i shtetit. Mendoni që duhet hapet një debat i gjerë lidhur me procedurën kushtetuese për zgjedhjen e presidentit të Republikës? Atëherë, është e vërtetë ajo se këto 20 vjet unë e kam thënë edhe herë të tjera që politika ka arritur në marrëveshje që kanë rënë ndesh me ligjin dhe janë ndërtrukitur edhe nga ndërkombëtarët, mjafton që u arrit kompromisi. Po kjo na ka dëmtuar më shumë se na ka sjell risi. Për sa i takon çështjes ndryshimeve kushtetuese që u testuan për herë të parë, më lejoni vetëm shumë shkurt të flas për ndryshimet kushtetuese për herë të parë, se kam marrë u miratoa kushtetuta kot që diskutojmë mbrapa, ne juristët flas, gazetarët normal. Për mua kanë qenë shumë të mira si ndryshime kushtetuese. Tani unë jam mendimi tim se jemi mësuar që gjithë i shajm ato ndryshime u bën brenda natës, sa thua se po të bëshin brenda ditës do kishin ndryshim. Po nëse pak rëndësi ka kjo. Po unë për mendimin tim ato ndryshime pse ishin flas për këtë zgjedhje presidenti, dhe s'po diskutoj të tjerat.
pse ishin shumë të mira. Kishim 5 raunde zgjedhjen e presidentit me 84 vota minimumi. Pra që si pas konceptit politik kërkonte se s'bën konsensus. Në gjithë raunde. Në qoftë se nuk arrije këtë konsensus, si që dhe ja ku doli, dakord që nuk arrit, do shkojë zgjedhjet parakoshme. Dhe dy herë zgjedhjet parakoshme. Pra kishim një herë zgjedhje të rregullta, shkoi te presidenti, pastaj dy palzgjedhje. Dhe haet se merre vesh tani kur është bë kushtet, kur u bë kushtetuta. Tre palzgjedhje parlamentare për zgjedhur një president. Po bëjmë një palzgjedhje presidenciale nga populli dhe e ketë zgjedhur problemin. Pra logjika kushtetuese këtu është shumë larg. Megjithatë, prandaj I them, përderisa kjo çonte në krizë, në qoftë se do ishte vënë, për shembull, direkt me 71 vota. 3 raunde me 71 vota, kush ta marrë ta marrë. Atëherë do thosha dale se ke mbytë konsensusin, lër një hapësirë, por përkundrazi këtu u lan 3 raunde për konsensus, e nëse s'arrihet konsensusi atë do shkojmë në 71 vota, gjysma plus 1, pikrisht për gjetur dritën në fund tunel, dritën e daljes për të hapur dritaren e kalimit. Sepse ndryshe çfarë do bëjmë do shkojmë prapë në krizë. Çu pa atëherë? Shmangu vërtet krizën. Kuptim ka zgjedhja një president, fal, zgjedhja një presidenti duke kaluar në tërë këto kriza parlamentare? Po, kjo është shmangu krizën. Absolutisht. Për shkak të kësaj gjëje, por e la të lartë me 5 raunde mos besimit ndaj palëve. 5 raunde, 5 raunde, 84 votash. Mungonte check and balance ajo që quhet. Ndërsa 3 plus 2 e vën në balancë atë gjë. Ka konsensus pa, ma po s'u arrit konsensus, do bëhet diçka tani, orë një këtij populli duhet dhënë një president fund fundi, duhet politika duhet ta zgjidhë të punë. S'mund shkoj pambarimisht. Se nuk të garantonin asa të dy palë, tre palë zgjedhje parlamentare se do shkoje. Kjo është man krizën. Absolutisht ky ka qenë qëllimi I ligjvënësit të parë të situatë në 2008. Dhe u testua. Dhe u testua. Me sukses sipas jush, apo kjo nuk është mënyra më e mirë për të zgjedhur presidentin e Republikës, ka nevojë për rishikim. Për shembull, gazetari Blendi Fevziu ka shkuar më tej, ka folur për mundësinë e ndryshimit kushtetues për ta zgjedhur një herë mirë nga populli. Absolutisht, kjo është mendimi im personal që në vitin 98 kur kemi diskutuar, atëherë kam qenë shumë miri dhe vetëm dëgjoja nëpër tavolinën e të juristëve, por kjo ka qenë që duhet të zgjidhet nga populli se është një garant shumë më I madh pikrisht nga këto format, si thua, mënyrat mekanike të zgjedhjes së presidentit. A mund të bëhet kjo gjë duke luajtur 5 raunde 84 vota, qoftë 3 plus 2, ëh? Po 3 plus 2 është më I mirë se 5-0, më kuptoni, me 84 vota. 3 plus 2 është akoma më I mirë. Por absolutisht mendimi im është që duhet zgjidhet nga populli. Ka nevojë për ndryshim atributesh të presidentit? Ka nevojë, unë do shkoja me përjashtim kapitullit drejtave njeriu, që është një kapitull shumë I mirë, ka nevojë për kushtetutë 3. Pse? Sa kriza kushtetuese kemi pasur deri tani? Institucionale, jo kushtetuese, se po flasim institucionale për shkak të kushtetutës. Se është çështje njerëzve, jo kushtetutës. Për shkak të politikës që e qartë. Nëse kujtoni, 10 or 2001, janar 2002, një pjesë socialistëve nuk shkuan në parlament, u rrëzuan ministrat e Zotit Meta. Po ju rrëzuan se u rrëzuan me vot, po se s'kishte korum. Po. Që këtu filloi kriza. Pastaj nuk u votuan një pjesë ministrëve dhe u qeveris një 3-4 muaj a 5 me zëvendës ministra. Ose kemi tjetrën që nuk u quan fare në parlament, nuk u quan fare propozimet e dekretit, u vazhduan një 3 muaj me zëvendës ministra, pastaj u propozuan ministrat e tjerë. Pra, imagjinoni tash një kushtetut që të lejon të qeverisësh me zëvendës ministra. Pa, kjo është paradoksale, apo jo? E sa të tjera, për shembull, kemi problemin e gjyqësorit, kemi përplasje institucionale, president, parlament për emërimet e gjykatës. Kemi çështjen e KLD-s. Nuk ka zgjidhur gjë. As luftoi korrupsionin, as u ngrit niveli, kemi një problem jashtëzakonisht madhor, një vrimë zezë, një gangren në shoqërinë tonë, janë problemet e drejtësisë. Raport me qytetarin nuk I marr shumë për zemër ato, jo çështjet e tilla që bëjnë buj, çështje penale sidomos, apo çështje të ashtu quajtura politike penale që bëjnë buj për individë të ndryshëm. Sa janë shumë pak. Po janë mira çështje në raport me qytetarin që nuk shkruan asnjë gazetë për to, se afërmend, s'ka si shkruan. Janë shumë, janë gjëra shumë të vogla, por për qytetarin janë gjëra shumë të mëdha. Dhe nuk gjen drejtësi. Nuk e ka zgjidhur KLD-ja këtë punë. Dhe ka një raport jo të mirë midis ministrit të drejtësisë dhe KLD-s, por këta janë tema të veçanta, që mund t'i flasim edhe herë tjetër sepse secila nga prej tyre. Këto fillojnë nga kushtetuta. Pa folur pastaj për problemin e zgjedhjeve, megjithëse nuk them që është edhe aq kushtetues çështja e zgjedhjeve, sa është çështja e vullneti politik në ligj, por plot të tjera pastaj çështja e referendumit, e drejtës së referendumit, e tjera duhet të kisha nxjerrë kam diku një rreth problemesh, por që kanë sjell kriza, kanë sjell kriza dhe shpesh është dashur ndërhyrja faktorëve ndërkombëtar për të ulur, për gjetur marrëveshje që kanë ardhur edhe në dëm të kushtetutës. Në dëm të kushtetutës dhe ligjit vetëm për të gjetur një kompromis. Prandaj mendoj që duhet një shikim. Është momenti për të nisur një debat.
zoti Gjata? Absolutisht po. Ne do të përfitojmë nga rastin në këtë studio të ABC News për ta përfituar. Le të filloj nga presidenti. Marrim shembullin e Kosovës. Meqenëse është i freskët. Unë nuk isha për ta marrë shembullin e Kosovës te vendimi i gjykatës shfrytëse të Kosovës, por për atë që shkoi në popull për ta zgjedhur presidentin, absolutisht po. Dhe ata po i bëjnë ndryshimet kushtetuese, do të miratojnë shumë shpejt dhe me gjas Kosova do të fitojë. Po, ne duhet sepse duhet të vërejmë një gjë tani, sepse e kishim 3 plus 2, nuk kishte rrugë tjetër. Ja, ishte 5 lëra ajo pastaj, ishte in extremis. Ja, imagjinoni të ishim 5 kserrave. Pra, brenda 45 ditëve do shkonim në zgjedhje. Më thoni, si do shkon të opozita në zgjedhje në këtë momente? Se nuk do pranonte pa reformë zgjedhore me këtë krizë besimi me gjitha. Pra shikoni se çfarë kriza është një efekt domino që t'jep edhe gjithçka buron nga kushtetuta. Dhe gjithçka nga kushtetuta. Atë le të nis debatin, ne përfitojmë nga rasti, nisim që sot këtë gjë. Zoti Gjeta, përmendëm në ecuri sipërsa po e that, në këtë kushte të krizës besimit, një ndër elementet të cilit do të mendonte, do të ndihmonte të paktën nga pikpamja procedurale për të zgjidhur çështjen është reforma zgjedhore. Është një ndër rekomandimet kryesore për marrjen e statusit vendit kandidat. Ka ngecur në disa pika që po mbeten vrimë të zeza. Unë do citoja që nga koha, me fjalë, mundësisht nesër të fillojë reforma zgjedhore. Të fillojë nga puna, domethënë komisioni reformës zgjedhore çfarë po bëhet atje, sepse mbaroi çështja e presidentit absolutisht se më kanë pyetur çfarë lidhje ka zgjedhja e presidentit me konsensus pa konsensus për reformën zgjedhore, domethënë kam thënë asnjë lloj lidhje s'ka më atë punë. Sepse ju shpërndat më parë është çështje vullnetësh politike. Absolutisht. Mund të vazhdonte paralelisht me presidentin, nëse mund të qohej një draft në kuvend nga komisioni për të miratuar. Pra edhe se s'ka mbetur shumë gjë, ka mbetur diçka akoma diçka te numrimi elektronik, megjithëse për mendimin tim. Ka rënë dakord për një zonë pilot, besoj palët. Po vetë Shqipëria zonë pilot është po shumë e vogël. Zonë pilot mund të bësh në Gjermani. Mund të bësh një kantonat e një vend, sa Shqipëria ta bësh zonë pilot në Gjermani, po jo në Shqipëri tani, këtë do bësh zonë pilot. O, diri ende nuk e shitet mundur për 2013 në realizimin pa kosto dhe pa momente problematike. Nuk kam parë akoma argumente se pse nuk e shitet mundur. Ka një diçka. Është vërtet që politika jonë nuk jep argumente, thotë do bëhet shu e vendos në ligjet, dhe teknicienet, administratorët që do zbatojnë ligjin, do vrasin vetë do ta bëjnë, se s'bën. Sepse kështu do politika. Sepse kështu është ligji, do ta bëjnë, pra edhe numërimin do ta bëjnë, se s'bën. Siç u bë me kamerë, po me kamera, pse u bë për 4 muaj në 2009? Çka 4 muaj shumë. Më pak se 4 muaj u realizua ajo me kamera. Pra bëhej, realizohej. Po ndërkohë nga ana tjetër, edhe kjo që nuk bëhet, nuk realizohet, pa argumente fare, pa thënë që pse, qyshe tek. Vizitet e palët duke që janë dakorduar këtë pjesa pilot. Dakor, ka rënë të pjesa pilot, po mos të ankohen pasaj se kur të dalë pjesa pilot, se dalë për 1 orë, 2 rezultati, dhe pjesa tjetër e Shqipërisë, shkoj 1 javë, në kuton që qa diskordantë se do ketë probleme ajo punë. Mendoj dhe kosta ja që do të kishtën që se do të blokoj sistemi, apo nuk do të funksionon të normalisht, se qëfar mund bënde në kushtet e krizës besimit që palët din... Nese, i kemi diskutuar të një, qëse... e marrë veç, qëse do gjejmë pretekse, gosht dhe të në Saradini, arka është plot. Absolutisht. Çështja e administrimit zgjedhor këtu është pika ku palët ende nuk kanë dakord. Pra formula e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, antari i shtatit se si do të zgjidhet, nga do të propozohet apo futja e presidentit në lojë për propozim. Çfarë ore le ta zgjedh kushtedoi antarin i shtatit. Ndaj presidenti u fol jo me bashkëpunim avokati popullit KLD këto institucionet e tjera. Do vi një moment, do marrë një vendim ai antari i shtatit apo kryetari, po themi, po supozojmë se kur antari i shtatit do zgjidhet edhe kryetari, atë po zgjedh. Dakor, ai do bëj atë balancën. Do marrë një vendim se do votoj një kras, hall pa votoj një kras, ka në kuptimin jo politik, ë. Do jetë vendim 4-3. Çakra, o pro kërkesës o kundër kërkesës, mbaroj. Këtu iku mbajti anën. Me një herë do të interpretohet si një anë. Me një herë mbajti anën do dalim bash, do themi i korruptuar, i shiko çfarë bëri, mbajti anën e kësaj partie, i shitur, kushëriri i tij i shtat kishte një dajo me ballin, siç thoshte Ditora Golli, etj. Do ja gjejmë se s'bën anë. Pra nuk është çështje se kush do ta mbroj apo çfarë do të bëj. Problemi është që për çështja e KQZ-s, tash 12 vjet është kthyer në nyjen gordiane të zgjedhjeve. Jo se e ka fajin KQZ-ja, dhe këtë ta ja them me kompetencë të plotë. Nuk është çështja te vetë KQZ-ja, është çështja se palët kërkojnë një vjeks ku të varin ankimet e tyre dhe gjejnë KQZ-n. Problemi është që përderisa nyja gordiane nuk zgjidhet, duhet të kputet më zotëri. Atëherë ndryshon sistemin e KQZ-s. Kthehen në një institucion administrativ, hamallin e zgjedhjeve, merret me përgatitjen e bazës dhe shpërndarjen e bazës materiale, kaq nuk merret me çështjet ankimore me zgjidhjen e kazut së konfliktit. Kalon gjykat direkt. Kjo zgjidh problemin përfundimisht me KQZ. Kështu që çështja e sistemi e kot të rinë të rregemi në formula apo në gjetje. Por është politika që s'ka vullnet që ta sqaroj këtë punë. Ta zgjidh këtë punë. Zoti Gjeta, mendimin tim.
Plus edhe pastaj që ju e kam thënë edhe herë tjetër po e përsëris, çka ti bëj KQZ-ja 5000 komisioneve poshtë. Zotë Gjata, unë jam e bindur që në një nga ditë të ardhshme do të jemi përsëri në këtë studio, sepse do të nisë përsëri nga puna. Nuk ka më komision posaçëm të reformës zgjedhore, por palët do të mbledhen tryezës për gjetur një zgjidhje. Ne do ta analizojmë çfarë lloj zgjidhje që tjetër ajo. Ju falenderoj për prezencën në studio, për kënaqësinë që më jepni gjithmonë për bisedat që zhvillojmë bashkë. Faleminderit juve.